Kusi larti i bashkimit Evropian për politik të jashtme dhe siguri, Josef Borrell ka konfirmuar se emisari Evropian për dialogun Miroslav Lajçak dhe i dërguari Amerikan për Balkanin Gabriel Escobar të hënën e 31 janarit vizitojnë Kosovën. Krye diplomati Evropian bëri me dije se Lajçak dhe Escobar një dit pas vizites në Kosovë do të shkojnë në Sërbi. Këtë Borrell e tha në një konferencë të përbashkët me Krye Ministrë në Sërbis Ana Bernabic pas takimit që kishin në Bruxelles. I dërguari i veçant evropian për dialog, Miroslav Lajçak, javën që vjen do vizitoj Kosovën dhe Sërbin, së bashku me të dërguarin Amerikan për Balkan, Gabriela Eskobar. Këte ka konfirmuar shefi diplomacisë evropiane, Josep Borrell, duke cilësuar se vizita e përbashkët ka për angazhimet për rinisin e procesit të bisedave për normalizimin e raporteve. Përfaqësoj si lartë i bashkimit evropian për politikë të jashtë më dhe sigurisht, Josep Borrell, teksa përshëndeti ga e Sërbis për të angazhuar në dialog, përgjëqësin për stagnimin në procesi a hodhi Prishtinë zyrtare. Dua tja bëj qartë Kosovës se dialogu nuk është për hirtë të dialogut, kjo është sepse është thelpsore për avansimin në rrugën evropiane. Së bashku me Zotin Lajçak ne do të vazhdojmë të përgatisim takimin e ri në nivel të liderve, por kjo do të ndodhë vetëm nëse të dyja palet bjën dhe për rezultate pozitive. Andaj ne do vazhdojmë angazhimin me palet e sidomos me Kosovën, e cila të më shumë hezitim për të ullur në tavolin ka deklaruar Borel. Këto cilësime, shefi diplomacisë evropiane i bëri pas takimit të kshilit të mësas me Sërbin, ku delegacioni në udhoqi Ana Brnabic, kryeministre e vendit. Borel Porositi se duhet të shihen rezultatet në implementim në marveshjeve të arritura gjatë dialogut dhe ga dishmëria drejtë arritjesë marveshjes gjithë përfshirëse mbi normalizim në mardënjeve. A i pranoj gjithashtu se mungon implementimi i marveshjeve nga Ana e të dyja palve. Ndryshe, si që meret vesh, vizita Lajqa Keskobar në Beograd dhe Prishtin do zhvillohet në fillim të javës që vjen. Pos angazhimeve për rinjallit e procesit të bisedave, pritë që gjatë vizitave të diskutohet edhe gjetja e mundshme të zgjidjes për votim në qytetarve sërb të Kosovës në proceset zgjëdhore në Sërbi. Ndërmjecit Evropian dhe Amerikan mëtojnë gjetjin e solucionit para zgjedjeve të 3 prilit në Sërbi në mënyrë që të evitohet skenari 16 janarit.